Jo, ati pas ke pas mirit. Jo, dhe se kom veç burën e kom vete dhe jam shku. Vet jam shku, vet jam ardhë, vet kom nejtë, s'm ka nalë kërkun. Jam shku te mëtrat, në fshin, ka mës. Demokraci, po dhe demokraci se ka drejtë për veti, për të pashtarë. Veç te ke për rrugë që ka shpore, shpesh e që isha bekerë, shpesh e amarsha ka herë. Ma shpesh jam shku vet. Ma shpesh. Vet? Po, edhe sërë shkaj vet. O, o, o. Po, po. Se tu, tezi? Ma, e lirë jam e shku kadu. Kadu, sha? Kena pas besim në në vitë. Pas një pot besim. Ka një arë pas një zonë, në një qitër me telefona pas. Unë ma shumë këton besim këm pas, kja ma pakon. Po ti pas ka zonë telefon, kje që me pas besim? Ka zonë, edhe ma ti më ka zonë. Në fillim. Fillim? Fillim. Edhe më kur? A ka ndonë në arë ma ju, a? Yes. Jose, ma shurtej. Ka, telefonin a gumë. Ta është më sigale se telefon më jo veç, po është jashtë. Kalëzëna sonë të masë jeni këtu kojshitë, na përvojnë me pa shqibja. Sa e dënë një një tjetërin? Më në kalëzëm, a di sigur të mi se plau këtoj në është të mija. Unë e për veti e du që kështë. Je, ndohen. Ti, në gjazil fi, më në kalëzëm. Unë e pak, më në kjo një ka shqyre me teke. Sa thonë njerëti? Theke një unë i theke, jarëshek e do dhe shëma bre theke edhe pak adin, ma gata adin. E tjetë që u bërë pak ma gatë, pas shqyshu. Që unë përqej shumë duhet? Ja, këm dhe ma shumë, unë e ma pak. Pak që? Ma pak, ti e dhe këto ma pak. Për dhe thajmë fillim që me pas po tipin e kështë e morë. E bërë jetë në fulla. Po, e qka të pëlqen të akshë mëse e ke morë të basazis? A të pëlqen sytë, a pëlqen frizurën e kështë mira? Ja, është e sjeshëm, është e mirë, fjollë shumë, probleme shumë gjerë. Fjollë skenat, këqia, mirë ka lëjna. A të pëlqena i zënë të ajë për shumë. Fillem kër e ke po, a ke thonë për shumë, uj pas ka flokët e mira, uj sytë e mirë. Jo, loj, më ka thonë të tre bëllë i keshë që kome që tash për plishni e je bu me mirë. Ja, loj, flokët i kotë mira. Basë njës me që molë, jo, flokët i kotë borë, shumë të mira. Për flokët jam në lakë mi. Tash ka plishnia, për pora që në pas. Tash ka plishnia, ma i keqë e kone ri. Ma i keqë. Pa më kemo lakë mi, ke thonë të kishit i kisha pas flokët që shumë. Po, qashtu, po, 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 më më banë qashtu. Plokët e thënë si të mija, po jo halosë që? Jo, vëlla, no, ja. Si janë si të mija, plesë? Jo, vëlla, si janë. Nashta dikush është ana, ja. Kështu, hujlija e një ka shpija, kini huje? Në, lo, e shkina pak e jëshëm. Ha? Ti pasazës? Jo, pak e. Ma hujlije? Ha, ma hujlije. Qajnë e pi fort? Po, qajnë e pi. Donën e pi shumë? Nej birë ka herë. Donën e pi.